apo themi të një lloj rikthimi në selinë e Partisë Demokratike, atje ku janë mbledhur dhe pjesa më e madhe e mbështetësve, më shumë mundësi do të ketë atje një fjalë për median, për publikun që ndjek nëpërmjet televizioneve të ndryshme, por gjithashtu edhe për të adresuar mbështetësit që ne i shohim të inkuadruar në këto momente. Ka qenë një vendim në momentit fundit nga Zoti Berisha, për shkak se gazetarët ishin mbledhur poshtë hyrjes së pallatit me idenë se mund të kishte një fjalë për shëndetse për gjithë, por më sa duket do ta rezervoj për oborrin e Partisë Demokratike. Kujtojmë që Berisha qëndroi për rreth një vit në kushtet e arrestit shtëpiak dhe kësisoj është një lloj rikthimi, ndoshta dhe me nota heroike siç e presin mbështetësit e PD-s. Nga këtë etutje do të lindë një hapësirë e re diskutimi me Berishën të rikthyer në terren, në fakt e drejta për të bërë fushat gjykojë si e logjikshme nga një pjesë e analistëve, duke mos ndikuar nga ana tjetër hetimin dhe procedimin penal për ish-kryeministrin, por tashmë edhe detyra në raport me Berishën betet më e madhe, duke qenë se tashmë do të ketë lirinë, por gjithashtu edhe vullën dhe logon e Partisë Demokratike.
kanë, ndoshta ironikisht, për shkak se Berisha ka gjithashtu një problem të shpalljes. Nuk ngrata me gjithë të, nëra se shojim perspektivën e rrugëtimit politik të Berishës që nga shpallja nuk ngrata dhe përjashtimi që u bë nga ish kryetari për dës Zoti Basha nga grupi parlamentar, Berisha ka arritur të zgjidh dy probleme madhore, si që është vula dhe logo e partisë demokratike që ka ende një shans, po themi, teorik të ndryshoj, me gjithatë e për një pjesë të madhe të opinionit publik, Berisha është lideri faktik i PD-s. Dhe nga ana tjetër, problemi i dytë madhor kishte të bënte me mungesën e lirisë. Shumë analist dhe opinionist shtruan idenë se si do të mundej Zoti Berisha të bënte një fushatë normale në kushtet e izolimit. Megjithatë, nga këtej etutje, duket sikur Berisha do të ketë një shans të barabartë drejt zgjedhjeve në rast se nuk do të marrin konsideratu akuzat që i bën vazhdimisht për sistemin zgjedhor në Shqipëri. Por në tërsi, kam përshtypjen se